një plan të çuditshëm për zgjedhjet e 14 majit. Pritet të ketë një përsëritje të 30 qershorit 2019 dhe klimës që do të shoqërojë fushatën zgjedhore. Sipas gjasave, Sali Berisha nuk do të regjistrohet si forcë politike, ndërkohë që aleati i tij, Partia e Lirisë, do të hyjë në zgjedhje me kandidatët e saj për këshillat bashkiak. Burime nga opozita bëjnë të ditur se ndoshta Tirana do të qëndrojë pezull për kandidatin e kryebashkiakut e Kliçi mund të regjistrohet si i Partisë së Lirisë. Ndoshta deri ditën e fundit për të mbajtur nën presion politik fushatën dhe debatin publik, por plani është i vendosur se Sali Berisha nuk do të dalë me siglën e Partisë së Lirisë, pikërisht për të mos humbur vota nga alianca me Ilir Metën. Meta nga ana e tij do të marrë sa më shumë vota opozitare për këshillat bashkiak në mënyrë që gjithsesi të mos mbetet i papërfaqësuar elektorati kundër Edi Ramës. Nga larg duket një mishmash që në fund mund ta komplikojë edhe më keq situatën politike në vend, ku Berisha e Meta mendojnë se duke i dhënë Edi Ramës pushtetin në të gjitha bashkitë do të krijojnë atun për ta rrëzuar në zgjedhjet parlamentare. Plani është hartuar i tillë për të lënë anash opozitën e Enkel Edalibejit, por që në shumicën e vendit degët e PD-s do të detyrohen të mos marrin pjesë më 14 maj. Konteksti i fushatës pritet jetë i ashpër si 2019-a ku protestat e shpeshta do të mobilizojnë votat e opozitarëve. Por në thelb, kjo është një taktikë dështuar pasi njerëzit duan të jenë pjesë e ndryshimit. Pra ata duan që të përfshihen në zgjedhjen e një kryebashkiaku i cili i përfaqëson, por edhe mund të përfshijë në administratën e tij. Ilir Meta thuaj se e ka marrë okejin e Berishës se nëse Foltoria nuk hyn në zgjedhje, elektoratin e tij do ta përfaqësojë Partia e Lirisë me kandidatët për këshillat bashkiak. Logjika politike e Berishës është që humbjen të mos ia fatërojë vetes, por Enkel Edalibejit, ndërkohë duke mbajtur një prezencë të Ilir Metës në këshillat bashkiak. Po sa ky plan ka qenë komplikuar e budalla mund kuptohet nga njerëzit që kanë vokacion opozitar. Askush nuk mendon dhe nuk merr frymë nga gurmaci i Sali Berishës dhe Ilir Metës. Edi Rama që e di këtë plan prej fillimit ka marrë masa ta mbush këtë vakum, duke synuar të marrë dhe Shkodrën. Deri më tani opozita duket se ka vendosur të luajë një shah absurd që duket më shumë si dam, ku ta vendos Ramën para faktit për të lënë pushtet. Pra ti jap opozitës sa bashkime që ka shumë, por faktet po tregojnë se kryeministri nuk ngopet as pak nga ky pushtet i pakufizuar, madje është gati ta administrojë duke krijuar një opozitë sipas gustove të tij. Tip Gjergj Luce apo oligarkësh të tjerë. Në fund thotë që nuk i ka marrë të gjitha pushtetet e mund siç ka nisur të negocioj me një entitet të ri opozitar që po emëron vet. E gjitha kjo po ndodh nga kjo strategji pa koket ashtu quajturës opozitë të Berishës e Metës. Se në fund, siç Edi Rama e ka pikasur nga sondazhet, njerëzit mund votojnë edhe një opozitë që tjetë edhe më e butë mjafton se nuk është Foltoria. Shembulli, e ashtu quajtura opozitë parlamentare e Hajdarit, e cila pasi u hodh si limoni shtrydhur nga Rama, u afruan te doktori. Kush garanton se e njëta skem nuk mund përdoret më 14 maj? Kundryshe nga 2019, Rama ka edhe presidentin në xhep. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.